marrëdhënie që javën e parë, Krist Dragolti zbulon detaje nga romanca e tjere. Kristi ka treguar edhe më herët disa detaje lidhur me të dashurën e tij të re. Ai ka rrëfyer se vajza ka marrë zemrën e shqiptare Brunës, studion në Angli dhe për më tepër është një vajzë që i quan tipike shqiptare. U takuam në një ekspozitë dhe më bëri shumë përshtypje se nuk kishte lidhje me vajzat tipike shqiptare. Në fillim bëri sikur nuk më njihte, ishte e thjeshtë dhe më pëlqeu. Filluam folëm për artin, bën foto që orën e parë. Pastaj u takuam pas një javë, folëm sërish për artin e çdo gjë të bukur. Kur them folëm për art, nuk kupton shumë gjëra të bukura, full option. Sa ai duke lënë të kuptohet se ka patur çdo gjë mes dyshes.